120 pro. Reforma në drejtësi që u miratua me konsensus të plot politik duke marrë 120 votat e kuvendit të Shqipërisë, afro 4 vjet më parë, si dhe mbështetje të gjerë të faktorit ndërkombëtar, nuk ka arritur ende të prodhojë rezultatet që u siçuan në atë kohë në letër. Kjo ka shkaktuar një val të re debati në radhët e politikës, por edhe nervozizëm në qarqet diplomatike, nëse veçojmë deklaratën e ambasadores amerikane, që u bëri thirrje palëve të ecin para duke aluduar edhe për një marrëveshje me shtyre që minon reformën në drejtësi. Politologu Afrim Krasniqi thotë se etapat kushtetuese për zbatimin e reformës nuk u zbatuan dhe se sot duhet të ishte përfunduar 70% e reformës, ku në fakt është kryer vetëm 20-25%. Gjykata kushtetuese nuk është e plotë dhe funksionale. Gjykata e lartë ka vetëm 3 nga 19 anëtarë. Strukturat e KLG-s, KLP-s janë funksionale, por nuk kanë arritur ende të tregojnë leadership në udhëheqjen e sistemit prokurorisë dhe gjyqësorit. Strukturat e tjera nuk janë të plota, inspektorati i lartë nuk ka edhe të miratuar strukturën nga kuvendi i Shqipërisë. Dhe në të dhe rrethanash, përsa ku që nuk janë krijuar strukturat, qytetarët nuk kanë arritur ende të marrin asnjë nga frutët e reformës në drejtësi. Komiteti Shqiptar i Helsinki që monitoron reformën në drejtësi, mendon se kritikat për vonesat në ngritjen e institucioneve të reja të drejtësisë shkojnë për faktorin politik, duke risjell atë që pritej të shmangte kjo reformë, konfliktin e institucioneve për emërimet e reja në drejtësi. Ngritja e këtyre institucioneve u bë në një mjedis tepër të polarizuar dhe palët nuk kanë shfaqur vullnet dhe dialog konstruktiv për të zhbllokuar problematika që u shfaqën nga zbatimi i reformës në sistemin e drejtësisë. Sot kemi një debat të hapur mes presidentit të Republikës dhe parlamentit, i zotëruar nga shumica qeverise në lidhje me zgjedhjen e anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Analistët megjithatë janë të prirur të lexojnë për tej teknikaliteteve. Po çikojmë gjithë ngërçin juridik në dukje teknik po në thelb politik mes presidencës dhe parlamentit. Nuk është thjesht një radhë sipas kushtetutës që të parin e propozon presidenti, të dytën e propozon parlamenti dhe të tretin për vakancat aty dhe të tretin e propozon gjykatë e lartë e cila në vetvete nuk ka kuorum, por këtu në thelb është luftë politike se kush do ketë përfaqësuesit e vet dhe kush do ndikojë në vendimet e gjykatës kushtetuese për fatet politike. Në gjykatën kushtetuese, e cila nuk ka kuorum për të marrë vendime përfundimtare për 2 vitesh, presin shqyrtohen 69 dosje, një numër relativisht i ulët krahasuar me mbi 35.000 që presin në gjykatën e lartë, por për te numrit ekspertët shohin problematikën që bartin ligjet e ankimuara në këtë gjykatë. Në gjykatën kushtetuese nuk është problemi në pjesën e numrit të dosjeve, se sa tek ligje shumë të debatuara në këtë kohë, këtë tipit paketë antishpifje, paketë anti-KÇK, akt normativ me fuqinë e ligjit, ndryshimet e fundit që u bën në kodin penal në kushtet e COVID-19-ës, ligji i teatrit që është depozituar një kërkesë në gjykatën kushtetuese, të cilat vonuan shqyrtimin. Nga kjo gjykatë të këtyre ligjeve tepër të debatuara në publik, në këtë kuptim mungoi një mjet juridik efektiv i kontrollit të kushtetueshmërisë së këtyre projekt ligjeve. Ekspertët vërejnë se për ngritjen e institucioneve të reja të drejtësisë u bën pengesë edhe kriteret e forta në përzgjedhjen e kandidatëve, vonesat në ngritjen e infrastrukturës, plotësimin e personelit apo miratimin e buxhetit për këto institucione, apo dhe një element tjetër kreti pa parashikuar, ai zbrazjes së sistemit të drejtësisë në një shkallë të lartë nga vetingu dhe dorëheqjet. Politologu Afrim Krasniqi ka një sugjerim edhe për faktorin ndërkombëtar si mbështetësi kryesor i reformës në drejtësi. Këtë reformë nuk e kanë bërë shqiptarët, e kanë bërë ndërkombëtarët. E ka bërë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Ndërkombëtarët kanë bërë një eksperiment në Shqipëri. Dhe si çdo eksperiment pritej që të kishte problematika, po siç duket autorët e reformës nuk kanë parashikuar gjitha pasojat. Dhe kjo ndjen në panevojën e madhe që ndërkombëtarët të rishikojnë investimin e tyre ndaj reformës së drejtësi dhe sjelljen e tyre ndaj reformës së drejtësi. Për qenë më konkret, për qenë më investues, më të vendosur, më asistues dhe më transparent në raport me qytetarët. E për te kësaj analistët mendojnë se reforma të tilla të mëdha janë pasuar me problematika kudo që janë zhvilluar. Reforma të tilla në ato pak vende ku janë konceptuar, nga Kenia në Afrikë deri në rastet e Rumanisë apo Kroacisë në Europë, apo Maqedonisë së Veriut, kanë prodhuar dhe aty probleme. Ne sot flasim për një kryeprokurore shumë suksesshme në Rumani, ndoshta më suksesshme në Europë, që Bashkimi Evropian e zgjodhi si kryeprokurore speciale kundër korrupsionit, dhe vendi i saj Rumania nuk e mbështet, sepse ajo çoi peshë të mëdhenj pas sekurave. Ne flasim për një dështim të reformës së Maqedonisë së Veriut, i njëjti problem me kryeprokurorin e përgjithshme, e kapur në akt korruptiv, me zë dhe me figurë. Flasim për Poloninë, vend antar i Bashkimit Evropian, i cila sot është gati për të pezulluar nga Bashkimi Evropian pikërisht për shkak të ndikimit politik në gjykata. Politologët mendojnë se 4 vite janë mjaftueshëm për të bërë bilance dhe nxjerrë mësime nga zbatimi i reformës në drejtësi.
nuk është mit dhe nuk është tabu të flasësh kritika për reformën. Nëse gjëra kanë shkuar keq, le ta themi me zë të lartë që kanë shkuar keq dhe ta premisojmë. Ideja për ta konsideruar mit, ideja për të folur vetëm mirë dhe për të refuzuar çdo zë kundër, është kryer bumerang, sepse edhe gjërat të cilat kanë ndodhur sidomos në strukturat e vendimarrjes në KPK-n, të strukturave të tingut, kanë lënë shije të hidhur dhe kanë kuptuar që kemi të bëjmë me dy standarde dhe koha po i provon të gjëra. Sot, sipas asaj që është parashikuar në letër 4 vjet më parë, qytetarët duhet të ishin duke marrë produktet e para të reformës në drejtësi, por ajo nuk arriti të shpëtoi polarizimit politik. E megjithatë, ekspertët janë të matur kur thonë se përsa i takon ndarjes së politikës nga institucionet e reja të drejtësisë, reforma ka nevojë të testohet në një kohë të gjatë. Për Zërin e Amerikës, Mimoza Picari, Tiranë.